Numri në zanësve në shkollat filore të kërqovës po bie nga viti në vit, si pasoj e largimit e të të rinjve nga vendi për një jet më të mirë në perendim. Në shkollën filore regjë rëshit e azi, numri aktuali në zanësve është 293. Drejtori i kësaj shkollën, Aseris Maili, Thotë se numri në zënësve në këtë shkollë nga vitin e vit po shënën rënje shkaku i migrimit. A njëfton se për vitin e arshëm shkollor janë registruar 33 filorist, por si pas të dënave që disponon shkolla, do të duhet të registroheshin 113 filorist. Atër në shkollën në regjurëshit Zajazi, numëri në zanësve është për vitin 2023-2024 gjiste i 293 në zanës. Uh, kemi rënjë të numërit të nëzënzëve uh, gati gjdo vit. Uh, këtë vit si filorist në për vitin, dhe për vitin 2024-2025 filorist që do të filoj njën 33, uh, Nuk kemi fatmirësisht uh, lëvizje të nëzanësve në shkollat e qytetit, por kemi nëzanës të cilët janë figurojnë këtu të na, por janë jashtetit në Zvicër, Gjermani, Amerike, kështë më rrë. 113 nëzanës të shtë të fillojnë, 33, fillojnë. Drejtori i shkollës fillore Rej Rushit Zajazi na Ser Ismaili thotë se rënja e numrit të nxënësve në këtë shkollë ka filluar nga viti 2000 e këndej. Atë kohë kjo shkollë ka numëruar mbi 1000 nxënës, ndërsa aktualisht 293 nxënës. Po, atër nga viti 2000 e deri më sot, kemi rënjë të madhe të numërit të nëzënzve. Në vitin 2005-2006, numërit nëzënzve ka qenë gjithsej 1.182 nëzënës, ndërsa në moment që po flasin tash, 2023-2024, numërit nëzënzve është 293. Zgjidhja e problemi që jetë në përmirësimin e kushteve të jetesës dhe në punësimin e të rinve për të mos braktisur vendin.